free Egyptian youth, we were able to build our first free, transparent, democratic system in the history of Egypt, which the entire world witnessed. We paid the price of freedom and democracy with the blood of our martyrs. Now the remnants of the previous corrupt regime, with the aid of the military, staged a brutal coup against our first democratic achievement. We built the squares and streets again in rejection to achieve our stolen freedom and dignity. Those whose responsibility is meant to be protecting us from any external and internal threats are now the ones taking away and destroying our basic values, freedom, justice, and dignity. They're trying to hide the coup behind popular support, which took out of the streets on the 30th of June, which were organized and supported by all corrupt figures and their supporters. The other Egyptian people who took part were misled by the deceiving media. They are trying to deceive the people. They are trying to deceive the whole world by putting civilians in the face of it to promote that this is a revolution supported by the people and there is a civilian-led interim government. And not just that, they're using brutal force against anyone who opposes them or exposes their betrayal. They claim we're terrorists to give themselves justification to any haters. They killed my friend, the photojournalist Ahmed Sanusi, in the Republic Guard massacre, just because he was filming the truth. In addition to him, another 80 were killed and hundreds injured. They killed many of our friends in the Monument massacre. More than 200 people killed and thousands critically injured. We are waiting for the next massacre to take place. The sound of bullets do not scare us. We sacrifice our lives for freedom. Want to help us retrieve our freedom and dignity? Help us spread our message via alternative media to be heard, read, or watched in your country. Participate in protests against the coup that are held daily or weekly in your country. Pray for our victory. Pray for our victory. Pray for our victory. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. Nderuari kryetar I qendrës për mirëkuptim dhe bashkëpunim institucional, zotëri Muhamet Murtezi, të nderuar intelektual, të nderuar student, përfaqësues të organizatave të ndryshme jo qeveritare, të nderuar mysafir dhe të nderuar të gjithë ju prezent, vëllezër dhe motra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, paqja, mëshira dhe begatitja e Allahut të qofshin mbi ju. Do kisha filluar realisht mbrëmjen e sotme me një dua edhe lutje për të gjithë ata të cilët kanë rënë deri në këto momente në Egjipt, duke lutur Allahu xhaleshanuhu që të I kishte pranuar prej dëshmorëve, në të njëjtën kohë lutemi me duat tona nga larg që ashtu siç ishte edhe mesazhi I fundit nga ky prezantimi I fundit që dhashtë Allahu që masakrat të cilat I pam në rrjetet televizive ditëve të fundit të mos përsëriten. Vëllezër dhe motra, jemi të buar sonte këtu në këtë simpozium tryjes, konferencë, sido që të e quajmë, të trajtojmë një temë e cila ndonse për shumicën mund të konsiderohet çështje paksa e largët, me siguri se dikush mund të e parashtrojë edhe pyetjen se çka na hyn në udhë neve puna e Egjiptit, tash fundja është punë e brendshme e tyre dhe duhet të rregullohet atje. Poenta e organizatorit në këtë situatë e qendrës për mirëkuptim dhe bashkëpunim institucional realisht nuk është as përzierje në punët e brendshme të një shteti tjetër, edhe as të qajmë hallet si dikush do të mund të konsideronte të një popullate tjetër, po në rend të parë bëhet fjalë për një kauzë e cila mbi të gjitha ka dimensionet e saj njerëzore e demokratike. Do të bëhet fjalë për një proces, bëhet fjalë për disa ngjarje të cilat ndodhen kohëve të fundit në Egjipt, të cilat preken atë që është më e çmueshme. Është dëshira e lirë e popullatës. Është një precedens, është një ngjarje jo e rregullt, jo e zakonshme,
e cila po qese, ose ngjarje këtë të cilën po qese komunitetin ndërkombëtar, e ne jemi një pjesë e asaj, e pranojmë si normale, të jemi të sigurt se një situatë e tillë mund të përsëritet në shumë vende të botës. Në sajet e asaj mund të rrezikohet paqja botërore, mund të rrezikohet stabiliteti, mund të rrezikohet mirëqenia. Dimensioni tjetër i kësaj ngjarje është fakti se ngjarjet të cilat po ndodhin në Egjipt, përveç që na bashkojnë në dimensionin njerëzor, ato na bashkojnë edhe në dimensionin fetar. Do të thotë bëhet fjalë për një vend me shumicë muslimane, bëhet fjalë për një shtet mjaft të rëndësishëm në lindjen e mesme, edhe është obligim i çdo muslimani të qajë hallet e vëllezërve dhe motrave të tyre në çfarëdo vendi qofshin ato në botë. Për të debatuar në lidhje me temën e sotme, në lidhje me ngjarjet në Egjipt, Qendra për Mirëkuptim dhe Bashkëpunim Institucional ka ftuar dy mysafir të respektuar. Bëhet fjalë për Dr. Daud Abdullah, mysafir i çmuar nga Britania, si dhe zotri Nevzat Çiçek, gazetar ulëmtues nga Turqia. Unë para se të i ftoj mysafirët të bashkangjiten në tryezë këtu me mua, do të kisha lexuar një biografi të shkurtër, s'paku për ligjëruesin e parë. Në pjesën e dytë të ligjëruesit dhe biografinë në lidhje me të, do t'ja lë përsipër vëllaut Qenanit, i cili do të kujdeset edhe për ciljen e bisedës nga gjuha turke në gjuhën shqipe të bashkëbiseduesit të dytë. Përndryshe, Dr. Daud Abdullah ka mbaruar shkollën e lartë të studimeve në Universitetin Gujanën të Amerikës Jugore në vitin 1981, ka studiuar gjuhën arabe në Universitetin King Saud në Arabinë Saudite 1982-84, para se të i bashkangjitet në Universitetit të Khartoumit në Sudan për të vazhduar studimet e tij, ku edhe ka kryer doktoraturën në vitin 1989. Dr. Abdullah ka ligjëruar për histori në Universitetin Maiduguri në Nigeri në mesvitin 1990-93. Ai gjithashtu ka marrë mësime islame në shkollën ndërkombëtare islame Manarat në Xhidet të Arabisë Saudite, para se të kalojë në Mbretërinë e Bashkuar në vitin 1995 në Britani, ku ka punuar si studiues i nivelit të lartë në qendrën Palestinian Return Center në Londër, prej vitit 1996 deri në vitin 2009. Prej vitit 2003 ka ligjëruar për studime islame në Kolegjin Birkbeck të Universitetit të Londrës. Prej vitit 2006 deri në 2010, Dr. Abdullah ka shërbyer si zëvendës sekretar gjeneral në Këshillin Musliman të Britanisë, ose MCB, Muslim Council of Britain. Dr. Abdullah ka publikuar disa libra dhe broshura në lidhje me Islamin dhe çështjen palestineze. Ai është autori i librit Historia e rezistencës palestineze dhe kontribuesi për radikalizimin e islamit politik, perspektiva evropiane, Edinburgh University Press 2007, si dhe politika e jashtme amerikane dhe bota muslimane, botimi Beirut Al-Zaytuna Center for Studies and Consultations në vitin 2009, dhe është bashkautor i librit Teologjia Universale e Shërimit, qasje nga historia muslimane, Islamic Human Rights Commission, Londër 2011. Kjo është një biografi e shkurtër në pika të shkurtra në lidhje me referuesin e parë në këtë mbrëmje të sotme. Andaj do të kisha dashur fillimisht të ftoj ligjëruesin e parë, Dr. Daud, please if you can join us on the stage. Ndërkohë, gjërsa Dr. Daudi na bashkangjitet, po ashtu shfrytëzoj nga rasti të ftoj edhe biseduesin e dytë ose referuesin e dytë të kësaj nate, zotri Nevzat Çiçek, të lutem na bashkangjit në skenë. Edhe një herë siç paralajmërova, vllau Qenan Ismaili do të kujdeset për të përkthyer ligjëratën e dytë apo pjesën e dytë, kurse unë do të mundohem që të përcjell mesazhet edhe qëndrimet me cilat do të paraqitet para jush sonte Dr. Daud Abdullah në temën e cila është zgjedhur për sonte. Pa mos humbur kohë, do t'ja jap fjalën fillimisht referuesit të parë, edhe ju njoftoj se në fund, mbasi të kryimit të dy ligjëratët, do të ketë hapësirë për pyetje, në suazat të kohës kuptohet. Kështu që nëse ju lind ndonjë pyetje brenda kohës që ligjërohet, është mirë të shkruani, që mos e harroni, ose përndryshe mund të paraqiteni, do të ketë dy mikrofona në publik në cilat mund të drejtoni qëndrimet juaja dhe pyetjet juaja në lidhje me temën në fjalë. Andaj fillimisht do t'jap fjalën ligjëruesit të parë, të filloj me referimin e tij. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Afdalu salatu wa tamu taslima ala Rasulillahi Karim.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. First of all, I must express my profound thanks and appreciation to the Center for Understanding and Cooperation, its executive officials, Ustaz Rufat Sharifi, and colleagues for affording me this very honorable opportunity to speak this afternoon here in Skopje. Thot pas falëndrimin dhe Allahut dhe selavatën te pejgamberit Islam dhe përshëndetjen ndaj juve, thot fillimisht shfrytëzoj nga rasti të shpreh mirënjohjen time të thellë për organizatorin, në këtë rast Qendrën për Mirëkuptim dhe Bashkëpunim Institucional, si dhe udhëheqësinë e këtij asociacioni në Maqedoni, që më dhan këtë nder dhe këtë rast të paraqitem sonte para jush. We are speaking about the issue of Egypt and the threat to democracy in that country. And in so doing, I wish to put the matter in a historical context that Egypt not only was one of the first countries to gain its independence on the African continent, but it was one of the first countries also to witness a military coup d'etat in 1952. Ne sot të bisedojmë për çështjen e Egjiptit dhe rrezikun që i kanosët demokracisë në Egjipt. Në sajt e kësaj më duhet që të bëj edhe një qasje historike fillimisht dhe të potencioj faktin se Egjipti jo vetëm që është një nga shtetet e para i cili fitoi pavarësinë kupton nga kolonializmi në kontinentin afrikan, por Egjipti është edhe një nga ato shtetet e para në të cilat ndodhi grusht shtet në vitin 1953. And while it played a very important part in the process of decolonization in Africa in the 1950s and 60s, it also had set a precedent for other military leaders to follow across the continent. Kështu që Egjipti përveç që ishte shembull i lëvizjes antikolonialiste, lëvizje kjo e cila inspiroi të gjitha shtetet tjera afrikane dhe gjithë kontinentin afrikan, për fat të keq thot Egjipti për një kohë shumë të shkurtër u bë edhe shembull dhe shembulltyr për shumë shtete tjera afrikane se si mund të bëhet një puç apo një grusht shtet. Between 1945 and 2008, there were 363 coup d'etats in Africa. Në mes viteve 1945 deri në vitin 2008 në Afrikë gjithsej ka pas 363 puçe apo tentime për puçe ushtarake. Only 88 of that number saw a successful transfer of power to civilian rule. Vetëm 6 prej gjitha këtyre tentativave patën sukses që të kalojnë nga pushteti ushtarak në një pushtet civil. So this did not only obstruct the process of democratization, it also obstructed the process of economic development in Africa. Një realitet i tillë i hidhur në Afrikë jo vetëm që i pengoi procesit të demokratizimit të vazhdueshëm të këtij kontinenti, por duhet përmendur faktin se ngjarjet e këtilla patën ndikim jashtëzakonisht të madh në pengimin e rimëkëmbjes ekonomike të kontinentit afrikan. And the countries of North Africa were perhaps the most affected by this phenomena. Në këtë situatë vlen të përmendet se shtetet e Afrikës së Veriut ndoshta ishin ato që u ndikuan edhe shumë më tepër sa në krahasim me vende tjera nga fenomenat e tilla. Suffering very harsh military dictatorships for decades in Libya, in Tunisia, and of course in Egypt. Me çraste pasuan
sisteme jashtëzakonisht të hekurta diktatoriale disa nga këto shtete, siç ishte rasti me Libin, me Tunizin, po edhe me Egjiptin. And of course, I should have mentioned Algeria, which is unique and distinct in its record of assault on democracy in this region. Çdo mend se në këtë rast nuk duhet haruar rastin e Algjerisë, I cili është rast shumë unikat në botë kur është në pyetje ataku ndaj demokracisë. And the record in Egypt is not a record that one can be proud of. After 60 years, 42% of the Egyptian people live below the poverty line, which is the equivalent of $2 per day. Mbas 60 vitesh, do thotë të ndoshta mesuri ka për qëllim puçin e parë ushtarak që ndodhi në Egjipt, rreth 42% të egjiptasve ende jetojnë nën nivelin apo nën kufirin e varfërisë, që konsiderohet njerëz të cilët jetojnë me më pak se $2 në ditë. And even so, the uprising of 2011, January 25th, was not known to be an uprising for food, for bread, but rather, as you heard a few minutes ago, it was an uprising for freedom, for justice, for dignity. Për këtij realitetit të hidhur, për të thotë gjendjes së vështirë ekonomike në të cilën jetonin egjiptasit, revolucioni që ndodhi në 25 janar të vitit 2011, por edhe gjithë kësaj nuk ishte revolucion I bukës, nuk ishte revolucion për bukë, nuk ishte revolucion për kafshatën e gojës. Mbi gjitha ishte revolucion për qëllime edhe objektiva shumë më të mëdha. Ishte revolucion për liri edhe për demokraci. Unfortunately, since January 25th, 2011, we did not witness a radical uprooting of the old order in the judiciary, in the military, in the media, or in the business sector. Për fat të keq, për rreth asaj që ndodhi revolucioni në vitin 25 janarit të vitit 2011, nga ajo datë ne nuk pam se u bën ndonjë çrrënjosje kështu e vrasht e mbeturinave të sistemet të kaluar, qoftë në sferën e gjykatave, qoftë në sferën e biznesit, qoftë në sferën e administratës në përgjithësi. Do të thotë se ishte në pyetje përsëri tolerancë e skajshme, të cilën e pat qeveria tashmë e përmbysur e Egjiptit. In some respects, the thinking of ordinary citizens did not change or was not transformed in a comprehensive way. And I say this because soon after the uprising, I visited Egypt, and in the corridors of the hotel and in the masajid, there were posters to the effect, the title was Al-Mithaq Al-Watani, the national contract or covenant, and it read, I will not cheat, I will not take bribes, I will not steal, I will protect my neighbor. Thot pas gjitha ngjarjeve të cilat I përjetoi Egjipti para përmbysjes së Mubarakut kuptohet, edhe pas revolucionit të vitit 2011, në Egjipt për fat të keq mentaliteti I popullatës së rëndomt nuk ndryshoi shumë nga ajo që ishte më herët, për edhe fakti që thot isha në vizitë më njëherë mbas ngjarjeve të revolucionit të vitit 2011, edhe pa se ndonse në të gjitha institucionet do të shifshe një poster apo se në mur një lajmërim se që ata e quajshin kontrata sociale apo se kontrata shoqërore në të cilën deklaroi se ne nuk do të mashtrojmë, ne nuk do të merremi me korrupsion, nuk do të gënjejmë, sikur do të thotë gjithçka që ishte antipoda asaj që ndodhte më herët, mirë po përreth asaj thotë se gjatë kësaj periudhe shumë pak u ndryshua në mentalitetin e popullatës në përgjithësi. And I was there earlier on this year also, and I noticed that this initial fervor, this initial drive was no longer present. It had evaporated to some degree. And that accounted for some of the prejudices to re-emerge and manifest itself in the situation that we see today.
Do thotë se mas ngjarjes 2011 së paku pat një tendencë, paku deklarative që gjërat të ndryshojnë në popullatën e përgjithësi, kuptohet. Ajo që është më tragjike thotë se tashmë isha pas pushit ushtarak që ndodhi, pash se edhe këto deklarata tashmë janë hjek prej mureve, edhe kjo tendencë më tash konsiderohet se është e vjetruar. It is one thing to share a different political point of view with someone from one party, but it is an entirely different matter to demonize your opponent, to display hatred towards him. And this is what a German newspaper, I think it was 2 days ago, a German daily said that Egyptian politics today is governed by hatred. Anyone who observes, who listens, who views the TV programs from Egypt, he can feel the hatred displayed by those who control the media in Egypt today towards those they call Islamists, or more specifically the Muslim Brotherhood. Është natyrshme thotë nga ajo që u pa nga rrjetat e fundit, është natyrshme të kesh dallime politike me palën tjetër, të kesh mospajtime politike. Mirëpo, ajo që ndodh në Egjipt realisht mbas pushtetit ushtarak paradokohesh, është se media edhe qëndrimi politik ndaj oponentit është qëndrim I urrejtjes, edhe qëndrimi I demonizimit. Pavarësisht faktit se oponenti mund të jetë islamist, mund të jetë I një shkolle tjetër politike apo se drejtimi tjetër politik, mirëpo ajo që nuk arsyetohet është demonizimi I skajshëm që bëhet ndaj oponentit politik, si dhe gjuha e urrejtjes e cila përdoret, gjë kjo realitet ky I cili e shtyr edhe një nga gazetarët para 2-3 ditësh gjerman, I cili u shpreh se realiteti, nëse mund të përkufizohet me një fjalë, realiteti aktual politik në Egjipt dhe ai I mediave është gjuha e urrejtjes. Some of it is really, we cannot describe it except as ridiculous. And I heard it myself and witnessed this broadcaster on TV saying that the Muslim Brotherhood was responsible for the fall of Andalus. Do thotë kjo më pak që mund të përkufizohet një ngjarje e tillë, një ndodhje e tillë në Egjipt, se është diçka e papranueshme dhe është diçka shumë e ulët edhe tejet jo njerëzore, për shkak se para disa ditësh do të ndëgjoj një nga prezantuesit televiziv I cili nga urrejtja që ka ndaj një partie politike realisht që pat edhe qeverinë e Egjipt, atë shkon larg saqë e akuzon të njëjtën parti politike se janë fajtore edhe për rënien e Andaluzisë diku në shekullin e 15 atje. Anyone familiar with Islamic history knows that the Muslim Brotherhood was formed in 1928. You see? Të gjithë ata të cilët kanë pak njohuri nga historia dinë shumë mirë se vëllazëria muslimane, thotë forca politike tashmë që ishte e qeveri që u përmbys, është themeluar në vitin 1928, edhe nuk ka ekzistuar më herët. And Andalus fell in the late 15th century. Dhe se Andaluzia ka rënë, do thotë në fund të shekullit 15. But this is the level of discourse that pervades in Egypt today, where people take a liberty and a license to play on the intelligence of common citizens. Mirëpo, kjo është fakti, thotë se ka njerëz në Egjipt të cilët shkojnë aq larg saqë edhe tallen me vetdijen dhe me inteligjencën e njerëzve. And so, in my view, what happened on the 3rd of July, the military intervention, the coup d'etat, it marks a turning point. A turning point in the sense that whether the process, the transition to democracy will continue or whether it will be brought to an end. Andaj mesazhi I kësaj që them, thotë se në bazë personalisht konsideroj se ajo që ndodhi në Egjipt në 3 korrik është shumë e rrezikshme, edhe mund të jetë realisht një precedencë në lidhje me atë se a do të kthehet përsëri procesi demokratik apo se një herë përgjithmonë do të kemi përmbysje të demokracisë. I share the view of Dr. Rafiq Habib,
the Coptic intellectual who himself is a member of the Freedom and Justice Party. Many have the misconception that the Freedom and Justice Parties constitutes only Muslims and people from the Muslim Brotherhood. Well, Rafiq Habib is a Coptic Christian, and he was one of the leaders of the Freedom and Justice Party. And in his view, what happened it constitutes a nexa, a reversal, a setback, but it is not the end of the process. Nëtët rastot unë ndaj të njëtët mendime me një nga aktivistët e njohur politik në Egjipt, Rafiq Habib, I cili është me përkatësi kopte, është kopte Egjiptas, mirë po për dallim nga stereotipet të cilat I kanë në kokët e veta shumica e njerëzve se Partia për Liri dhe Drejtësi, e cila ishte në qeveria dhe u përmbys, është thjesht parti ekstreme, muslimane, kështu me radhë. Fakti është se Rafiq Habibi ishte një nga anëtarët dhe një nga themeluesit ndoshta të kësaj partie dhe një nga aktivistët e njohur. Sipas mendimit të tij, thotë se ajo që ndodhi në Egjipt është vërtet kthim prapa, është një hap prapa, mirë po nuk do të thotë se është fundi I gjithçkajt. The reason why we are confident that the process will continue is because people have tasted freedom. People have realized the potential of their collective will, that they can impose their will on the political process if they are determined and resolved to do so. Shkaku se thot pse jemi optimist se ajo që ndodhi në Egjipt nuk është fundi I gjithçkajt dhe se proceset demokratike do si do të duhet të kthehen mbrapa, është fakti se njerëzit janë të etur për liri dhe se qëndrueshmëria e tyre edhe insistimi I tyre me siguri se do t'i kthej përsëri çështjet në binaret e saj. More importantly is the question of fear, the psychological barrier which dominated social and political life for decades. That barrier has been taken down, and it is very difficult to reimpose it on the Egyptian scene. And this is why, as you know, the military has given an order to the protesters in Maidan Rabi al-Adawiyya to leave the square and to leave Al-Nahda Square. And they have refused to do so. Despite the threats, in Ramadan, how many hundreds were killed? How many thousands were injured? In prostration, in sujood. And they come in greater numbers. Their numbers did not diminish despite these atrocities. And this is the deciding factor, in my view. This is what determines that the process will continue, and it will not stop with what happened on the 3rd of July. Një çështje tjetër thotë që jep shpresë se gjërat do të kthehen dhe duhet të kthehen në binaret e tyre, është fakti se revolucioni I vitit 2011 ndoshta një nga sukseset më të mëdha që arritja I revolucionit është se e theu ato që quhet barriera e frikës. Edhe ne shohim sot se si protestuesit paqësorë në sheshin Rabi al-Adawiyya dhe në sheshin Nahda për faktin që sulmohen për çdo ditë ndaj tyre bëhen edhe masakra të papara, mirë po për kësaj ata janë të qëndrueshëm, ata janë shumë të vendosur dhe se numri I tyre jo që paksohet për dita ditës për e gjitha tyre shtypjeve dhe presioneve, po edhe dhunës që ushtrohet ndaj tyre, ata numri I tyre dita ditës po rritet. Edhe kjo jep shpresë realisht se gjërat duhet të kthehen në binar. The fact is, transition to democracy is not a smooth process. It is not a direct process. It is not an overnight process. It took centuries in Europe before these institutions were entrenched in European social and political life. Fakti është se ndryshimet demokratike thot nuk janë procese të lehta, nuk janë procese që kalojnë pa dhimbje, sidomos kur kemi parasysh faktin se procesi I demokratizimit të Evropës zgjati me shekuj. Edhe më në fund u arrit ajo që ne shohim sot në perëndim. Andaj edhe procesi I demokratizimit në lindjen e mesme me sigurisht do të ketë dhimbjet edhe pasojat e veta. In Europe, we had to resolve issues of class, issues of religion, issues of culture,
issues of ethnicity. And so it took hundreds of years. Similarly, in the Middle East, that debate will take some time before it bears fruit. Nga se Evropës ju deshën disa shekuj që në procesin e saj të demokratizimit, nga se Evropa u deshë të përballohet me shumë sfida dhe me shumë probleme që i kishte para vetes, siç ishte çështja e klasave shoqërore, është në pyetje këtu. Ishte problemi i ballafaqimit me sfidat dhe problemet e ndryshme në aspektin religjios, çështja e etnicitetit, edhe shumë problematikave tjera, dhe mendoj se edhe në lindjen e mesme sfidat e tilla do duhet herët apo se më vonë do duhet të adresohen edhe të zgjidhen e gjithë kjo si çmim për demokratizimin e këtyre vendeve. In Egypt, after the 25th of January 2011, we saw the re-emergence of tensions between the secularists on the one hand and Islamists on the other. Those tensions were beneath the surface for some time, and there were efforts by various parties across the region to establish a dialogue between these existing forces, I should say. But after the 25th of January, the tensions came to the surface. Në Egjipt realisht ka ekzistuar në nën tokë një betejë jashtëzakonisht e ashpër në mes asaj që quhet forcave sekulare dhe forcave islamiste. Mirë po, pas 25 janarit, të revolucionit të 25 janarit, forcat e këtilla dolën në shesh. Edhe më nuk ishin të fshehura, por gjithë kjo ndeshje bëheshte haptazi. There is a conviction among Islamists, people who support the Muslim Brotherhood, or the Salafi trend, or any other trend, that the debate in Egypt today is one of, the struggle rather in Egypt is for the identity of the Egyptian state. For its identity, will it be Islamist, or Islamic in nature, or whether it will be secular? We heard the video recordings, which were not meant to be public, in which the secularist parties who engineered the coup, as it were very firm in their position that Egypt was never an Islamic state, it was always secular, and it will remain. There is no place for religion, nothing to do with Islam. So this is the problem. An attempt by one trend, one force in the society to subvert, to subvert, to prevent, or to exclude the other. This is the problem. An attempt to exclude and to deny, you see, a role for those who aspire to an Islamic order, or who aspire to the revival of Islam in Egypt. Në qoftë se do tonim të përkufizojmë me një fjalë atë që ndodh në Egjipt, është fakti se pasi që ky debat edhe kjo ndeshje në mes të këtyre dy shkollave të quajmë asaj që quhet shkolla sekulare dhe islamiste, kur dolën në shesh, dhe ajo që është duke ndodhur për 25 janarit, është një luftë pa kompromis mbi identitetin realisht. Është lufta që zhvillohet në lidhje me atë se Egjipti a duhet të ketë identitet musliman islamik, apo Egjipt, personaliteti sekulare, u shprehen haptazi dhe qarta se Egjipti kur nuk ka qenë dhe nuk duhet të jetë me identitet fetar musliman dhe se duhet të jetë shtet sekularist. Që është një tentim realisht për të injoruar realitetin që është në Egjipt, ku mbi 90% e popullatës është muslimane, edhe dytë është tentim për të përjashtuar palën tjetër, për të denigruar palën tjetër, për të anulluar palën tjetër. The charge that is placed against President Morsi, that he tried to impose, or what they call Akhwanat al-Dawla. They said they call it to make the Egyptian state be dominated by the Ikhwan, Akhwanat al-Dawla. When we look at this very critically, we find that only 4 of the ministers, of the 34 ministers in the cabinet, were from the Brotherhood.
for. You see, when they wrote the Constitution, the Copts were asked to write the relevant clauses of the Constitution themselves. It was not like the Muslims writing clauses in the Constitution relating to Christianity or the Coptic community. They wrote it themselves. And when the people voted for it, for the Constitution, 64% voted in favor of the Constitution. They voted for the president. They voted for the Islamic parties in the parliament. So it is not an imposition of the Islamic will on the people. They have voted for it. They have chosen it. Për të gjithë ata që kanë ndjek me vëmendje ngjarjet e fundit në Egjipt, do të shohin se një nga akuzat kryesore të cilat I mbveshën kryetari tashmë të përmbysur Mohamed Morsi është se ai ka tentuar gjatë gjithë kohës së mandatit të tij, që nuk zgjati mbi një vjet, të bëjë ihvanizimin e Egjiptit. Gjithsesi në një formulirë ose tjetër të imponoj kontrollin e vëllëzërisë muslimane në gjitha poret dhe në gjitha institutet e shtetit, institucionet e shtetit. Mirë po, ata të cilët I njohin rrethanat dhe realitetin e Egjipt, mjafton që të I konsultojnë vetëm disa përqindje edhe të shohin se një akuzë e tillë nuk mban në asnjë mënyrë. Vetë fakti që nga gjithsej kabineti qeveritar I përbërë prej rreth 35 ministrave, vetëm 4 ministra kanë qenë antarë të vëllazërisë muslimane, kurse të gjithë të tjerat nuk kishin kurrë lidhje me këtë si lëvizje dhe si parti, flet shumë çka. Aspekti tjetër është fakti se kur u bë përpilimi I kushtetutës egjiptase, me që rast përsëri akuzohet, mendoj tashmë qeveria e përmbysur se ka insistuar që të I jepë ngjyrën fetare shtetit. Fakti është se kur kanë qenë në pyetje nenet që kanë të bëjnë me pakicat dhe sidomos që kanë të bëjnë me koptët, jo vetëm që u është lënë hapësirë atyre që të jenë pjesë e kushtetutës, pjesë e shtetit, po vetë antarëve të tyre u është lënë liri e plot absolute që ata të I shkruajnë këto nene edhe ata të jenë përpiluesit e këtyre neneve që kanë të bëjnë me pakicat dhe kanë të bëjnë me përkatësi tjera. Edhe fakti edhe më eklatant është se kjo kushtetutë u miratua, mendoj u përpilua edhe u miratua edhe u votua në një referendum nga mbi 64% e popullatës egjiptase. Andaj, në qoftë se populli mbi 64% e popullatës zgjedh edhe voton një kushtetutë me gjitha parametret dhe anekset që I përfshin ajo, qoftë ato që kanë të bëjnë me identitetin edhe me orientimet e shtetit dhe të ardhmen, atëherë me sa mend mund të thuhet se kanë qenë disa njerëz të cilët kanë tentuar të bëjnë islamizimin, vëllazërimin, ihvanizimin e shtetit. Është një orientim të cilin është pajtuar popullata realisht, jo për të ihvanizuar, por realisht për të miratuar ajo kushtetutë me gjitha parametrat demokratike që ka përfshirë vetë. Having said all of this, it is clear that the Muslim Brotherhood or the Islamists cannot rule, cannot govern by themselves. And so too the secularists in Egypt today cannot, by any stretch of the imagination, rule by themselves. There must be a formula of coexistence, of inclusiveness, of participation by all the forces if this country is to emerge from its condition of underdevelopment and poverty. Kur themi atë që u përmend deri më tash, duhet të pranojmë edhe një fakt tjetër se realiteti që nuk mund të mohohet është se as islamistët në Egjipt nuk mund të udhëheqin shtetin në krye në veti, as sekularistët nuk do të arrijnë që të udhëheqin shtetin krye në veti. Së këndemi është e patjetërsueshme ulja në një tavolinë, bashkëbisedimi, edhe të gjetë një formule për bashkët, për bashkëjetesë, edhe për të I çuar proceset përpara, sidomos në luftën e pakompromis të cilën herët apo vonë Egjipti duhet të ballafaqohet, që është lufta ekonomike dhe lufta e ballafaqimit me varfarinë e skajshme. I'll try to tie it up, but nothing can be gained from pretending that, or claiming that the Muslim Brotherhood, are newcomers, that the forces
of the Islamic movement are newcomers in Egypt today. We know they have been around since the 1920s. And the attempts to exclude the Islamic movement workers in Algeria, for example, has resulted in what? The death of over 200,000 Algerians in the 1990s. We should learn from that experience, not to exclude them, as was attempted in Algeria, and which resulted in such disastrous consequences for that country. Një fakt tjetër që nuk guxon të harrohet në këtë rast është fakti se në Egjipt islamistët nuk janë njerëz të ardhur nga ndonjë planet tjetër, nuk janë njerëz të huaj, nuk janë alien. Ata janë njerëz bi të atij vendi, dhe sa ata kanë ekzistuar në atë vend. Ju ndëgjuat më herët se lëvizjet e tyre kanë filluar që në fillim të shekullit 19, ashtu siç ka filluar vëllazëria muslimane, dhe se tentimi për të injoruar, për të përjashtuar ato nuk do të çojë askund. Madje, sidomos kur kemi parasysh përvojën algjeriane, e cila parafërsisht konflikti ishte I parafort në mes shekularistëve, ushtarakëve dhe islamistëve, e gjithë bota mësoi se çka ndodhi nga një tentativë e përjashtimit, e cila rezultoi me mbi 200.000 viktima në Algjeri, dhe se një eksperiencë e tillë dhe një ngjarje e tillë nuk guxon të përsëritet. What happened in Egypt is because of their hatred, because of their desire to exclude the Islamic movement, the Muslim Brotherhood, the Salafist trend, from the political process, we found the secularists walking into the arms of the military, playing into the arms of the military, and creating the conditions for the return of the old regime. Ajo që ndodhur në Egjipt është për fat të keq se shohim se sekularistët si rezultati I urrëties që kanë ndër vllazërisë muslimane dhe islamistëve dhe si tentativë tyre për të përjashtuar palën tjetër, ajo që realisht ndodh me këta shekularista apo sekularistë është fakti se ata dal ngadalë po futen në preherin e ushtrisë dhe se gati se pajtohen me të gjitha qëndrimet e ushtrisë egjiptase. The struggle therefore is not one between Islamists and secularists only. The struggle, when we look at it in the broadest sense, is one between democracy and autocracy, democracy and dictatorship. This is the nature of the struggle. Se të ndemi natyra realisht kur të shohësh më thellë, natyra e ndeshjes në Egjipt nuk është asaj në mes të shekularistëve dhe islamistëve, po realisht është në mes të demokracisë dhe autokracisë, në mes të demokracisë dhe diktatorizmit. And I conclude by saying that the region is at a crossroads. It either adopts the path of dictatorship, which would inevitably lead to resistance and instability, or it chooses the path of democracy that would open the doors for an orderly transition to a popular rule. Ajo që ndodh realisht në Egjipt dhe shohim se gjithë rajoni atje realisht është në një udhkryq dhe se popullata o do të zgjedh rrugën e demokratizimit, realisht o do të zgjedh rrugën e diktatorizmit, e cila natyrshëm do të nxjisë rezistencën e popullatës, apo se do të zgjedhë rrugën e demokracisë, e cila do të shpije në prosperitet dhe do të shpije në demokratizim të gjitha proceseve tjera. But because of its central position, in the Middle East, Egypt, not only geographically, but politically and culturally, because of this, and historically, its historic role across the region, in pan-Arab leadership, in the process of decolonization in Africa, we see that there is a possibility of a vacuum being created across the region that will be taken advantage of by forces which are not necessarily committed to peaceful means of change. Instead of the ballot, they will resort to the bullet. When we look across the region,
it is a dangerous landscape of political instability. We have sectarian warfare in Iraq. We have a civil war in Syria. We have security concerns in Lebanon, in Sudan, in Yemen, and we have an absent state almost in Libya. The entire region, you see, is in a state of fluidity, change, and with no clear direction. And if Egypt is allowed to go down the path of Algeria in the 1990s, then the entire region will suffer as a consequence. Kur kemi parasysh pozitën mbi të gjitha gjeografike të Egjiptit, madhësinë e shtetit, edhe rolin të cilin e luan Egjipti në lindjen e mesme në përgjithësi, po sidomos edhe në kontinentin afrikan, qoftë në aspektin religjioz, në aspektin kulturor, po edhe në rëndësinë e Egjiptit dhe në aspektin historik edhe civilizues, akusë në anën tjetër kur kemi parasysh se i gjithë rajoni, i gjithë kontinenti realisht është në një udhkriq, është në një dilemë jashtëzakonisht të madhe. Shohim se në Siri kemi luftë civile, në Sudan gjendja është shumë jo stabile, në Irak kemi një luftë sektare, në Liban kemi probleme të sigurisë, edhe sa e sa probleme tjera të cilat ndodhen në shtetet përreth Egjiptit. Duke e marrë parasysh një situatë të tillë, themi se nëse Egjipti bie, atëherë do të lejë një shprastir, do të krijojë një vakuum jashtëzakonisht të madh për të gjithë rajonin, i cili mund të dërgojë të gjithë rajonin në një rrugë të pafund edhe në një rrugë të panjohur. It will not be easy to contain that chaos within the region, within that geographical sphere. Inevitably, it will come to Europe, and it will affect the interests of other global players. Thank you. Prandaj, në qoftë se më dhash Zoti, ndodhen që Egjipti të vazhdojë rrugën e militarizimit të saj dhe të devijojë nga demokratizimi, gjë që do të ketë reperkusione edhe ndikime jashtëzakonisht të mëdha në lindjen e mesme në përgjithësi, në gjithë rajonin e sidomos në shtetet afrikane, atëherë do të jetë shumë vështirë që një situatë e tillë e kaosit të kontrollohet. A në qoftë se një kaos i tillë nuk arrin të kontrollohet në ato vende, atëherë jemi të sigurt se një kaos i tillë mund të ketë reperkusione edhe në vende tjera dhe në kontinente tjera. Nuk mund të garantojmë se pas disa vitesh një kaos i tillë mund të shpërndahet edhe në vende tjera, siç ndoshta edhe Evropa. Andaj edhe duhet të kemi shumë kujdes në këtë aspekt. Ju falenderoj për vëmendjen dhe kujdesin që patët. Edhe ne unë e falenderoj ligjërosin Dr. Daud Abdullah për këto pika jashtëzakonisht të rëndësishme në lidhje me situatën e Egjiptit që i përmendim. Mendoj se pikat edhe në cilat u referua ishin më tepër parimore, kuptohet, nuk ishte qëllimi edhe i tribunës që të ndalim në ngjarje konkrete, për shkak se çdo kush për juve është duke ndjek edhe duke parë se njerëz vriten, dhunë ushtrohet, procesi demokratik nuk respektohet e kështu me radhë, po ajo në cilën u koncentrova mendoj se ishin disa çështje parimore për të cilat edhe fundja organizohet kjo tribunë e sondme, ku na takojnë pikat e këtilla, siç është çështja e demokratizimit, çështja e lirive, çështja e zgjedhjes së mirë të popullatës, çështja e zhvillimit dhe mirëqenies, kudo qoftë në botë, po edhe të ne, ashtu siç thotë populli, nëse të vjen në koshi, të vjen edhe në shtëpi. Andaj me siguri se hallet e këtilla duhet çdo herë të qahen. Unë edhe një herë falenderoj ligjërosin e parë, tash ja përcjell fjalën vëllat Qenanit që të fillojmë me ligjërosin e dytë të kësaj nate, duke ju falendëruar për vëmendjen edhe duke ju kërkuar falje nëse kam bërë ndonjë lëshim dhe nuk kam arritur që në mënyrë besnike të i përcjell fjalët e ligjërosit. Faleminderit. Faleminderit Allahu Sali, edhe unë i përshëndes gjithë të pranishëm këtu në sallë. Androj edhe unë do ullin për prezantimin e tij. Unë shumë shkurt do të bëj paraqitjen e mysafirit të dytë dhe pastaj të japim fjalën tij pa kohë. Nevzat Çiçek është i lindur në Adiamant të Turqisë në vitin 1977, ku edhe kreu shkollën fillore të mesme në Istanbul, pashtu edhe fakultetin e komunikimit dhe mediave në Universitetin Tijaret të Istanbulit, ku edhe bëri hapat e para lidhje me mediat, sepse atje dhe u angazhua dhe realizoi hapin e radio-televizionit universitar. Në garat
komunikologët e rinj të Turqisë, mori vendin e dytë dhe aktiv dhe i dalluar me shkrimet e tij në shumë revista, në veçanti në revistën Nokta, që bëri një rubrikë të posaçme, ditët e Gushtetit. Dallohet me hulumtimet e tij rreth lindjes, ka bërë shumë hulumtime në vetë vendin e ngjarjeve, domethënë me shumë vizita dhe udhëtime, saqë edhe këto ditë ka qenë atje. Rreth ngjarjeve që ka ndodhur në Siri, në Irak, në Iran, Bangladesh dhe Sudan. Me hulumtimet e tij është aktiv edhe në revista të tjera, me shkrimet e tij, mund të përmendim këtu si revista të Renkli, Taraf e kështu me radhë, por është e veçanta që me hulumtimet e tij për çështjen e kurdëve dhe lëvizjet islame, apo xhamatet islame, edhe brenda dhe jashtë Turqisë, me hulumtimet e tij ka prezantuar në shumë seminare ndërkombëtare. Ky shkurtimisht prezantimi i mysafirëve dhe u pa më kohë jap fjalën. Selamünaleyküm. İnşallah bu toplantımız hayırlara vesile olur. Bu toplantının gerçekleşmesine emeği geçen Anlayış ve Kurumsal İşbirliği Merkezi başta olmak üzere herkese teşekkür ederek başlamak istiyorum. Përshëndes pra gjithë, shpresoj që të kemi dobi nga ky takim i sonshëm dhe gjithë ata që janë angazhuar në realizimin e këtij takimi, duke filluar nga Qendra për Nërkujtim dhe Bashkëpunim Institucional dhe gjithë tjerët, ju falenderoj për ftesën dhe për prezencën. Biz mallarımızın zekatını vermekle yükümlü olduğumuz için aynı zamanda bilginin zekatını vermekle de yükümlüyüz. O nedenle ben 10 gün içerisinde Mısır'daydım, oradan Suriye'ye geçtim ve oradan ayağımın tozuyla buraya geldim. Dolayısıyla belki konuşmanın içerisinde bazen yer yer duygusal kısımlar olabilir. Bunun da o meydanların bıraktığı etki üzerinden düşünmenizi istiyorum. Ashtu sigur që kemi për detyrë të japim zakatin e pasurisë, ne kemi për detyrë të japim edhe zakatin e njohurive tona. Kam qenë në lëvizje këto ditë, isha në Egjipt, andi kalova edhe ka Siria, kështu që këto po i përmendi vetëm se për t'u rikujtuar që ndoshta gjatë prezantimit tim do të paraqes ndoshta do të vërejnë ndonjë ndjenjë emocionale, ajo është nga ndikimi që përjetova gjatë qëndrimit tim këto ditë atje. Şu ana kadar 24 ülkeyi gezdim ve bunların büyük bir kısmı özellikle kriz bölgeleriydi. İlk defa batıda bir yere gelmek nasip oldu. İnşallah bundan sonra ayağımız alışır diyelim. Unë deri tani kam vizituar shumë shtete, rreth 24 dhe në përgjithësi gjithë ato shtetet që kanë qenë me probleme apo me kriza. Kjo është hera e parë që vi këtu dhe dha Zoti vende të tilla ku nuk ka shumë probleme të bëhet traditë që kësaj vende të vizitojmë. Şimdi Arap Baharı ve demokrasi algısı ile ilgili tabii birçok şey söyleniyor, birçok şey yazılıyor. Fakat unutulan bir şey var. Bütün yazılanlar, çizilenler dışında o bedel ödeyen halkın da söylediklerinin medyada yer alması gerekiyor ama ne yazık ki şu ana kadar en büyük ve en çok önemli olması gereken bu kısım eksik kaldı. Rreth pranverës arabe flitet dhe stërflitet shumë, madje edhe shumë është shkruar dhe është paraqitur nëpër media të ndryshme, por si duket shumë pak shifet qëndrimi atyre që e paguajnë më shtrenjtë pranverën arabe, që e paguajnë më shtrenjtë, ajo është populli. Dhe pikërisht kjo anë duhet të paraqitet më tepër në mediat që të kemi njohurime të thella rreth asaj se si e paguan populli gjithatë. Bunun böyle olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi demokrasi algısı gibi onu kurgulayanların istedikleri sonuç çıkmadığı zaman onları rafa kaldırması gibi, istedikleri meydanlar oluşmadığı zaman da bütün medyayı kapatması gibi algılanıyor. Ve bu aslında içinde bulunduğumuz durumun ne kadar ikircikli, ne kadar farklı bir yapıda olduğunu da bize gösteriyor. Nga njëra anë shitet se ata të cilët dëshirojnë vetë të paraqesin demokracinë, ashtu si dëshirojnë të paraqesin, në moment që nuk arrin atë, demokracinë e tyre e ngrejnë në raft dhe fillojnë të paraqesin një demokraci tjetër nëpërmjet medjave dhe pikërisht problemet, konfliktet ndodhin në qasje demokratike mes palëve të ndryshme në një shoqëri. Arap Baharı'nı hesaplayamayanlar, oradaki halk hareketlerini göremeyenler ne yazık ki daha sonra ellerini çok çabuk tuttular ve bunun bölgeye yayılmasını engellemek adına Suriye ve Mısır'da çok ciddi bir set oluşturmaya başladılar. Ata të cilët nuk arritën që të bëjnë llogarinë e plotë të pranverës arabe, ata të cilët nuk e paramenduan se ndodhe një gjë e tillë, filluan të ndërtojnë mure në këto vende, në këto shtete, do të thotë kala të ndryshme të cilët do të qëndronin me qëndrimet e tyre dhe nuk do të hapishin para popullit.
Daha önce Cezayir'de ve Gazze'de sergilenen sandığı tanımama, halkın iradesini tanımama eğilimi Mısır'da çok net biçimde dünyanın gözü önünde Irak Savaşı'ndan sonra orada biz bir canlı yayınla bir savaşı izlemiştik ve Mısır'da da bir canlı yayınla askeri darbeleri izleyerek aslında istedikleri olmadığı zaman güç sahiplerinin neler yapabileceğini de çok net görmüş olduk. Atje ku nuk respektohet dëshira e popullit, vota e popullit, siç ndodhi ndoshta edhe në Algjeri apo në Palestinë, edhe shifet gjithse çka ndodh pastaj. Gjithë këtë ne e paraqitur ndoshta nëpërmjet televizionit në mënyrë të drejtë për drejtë, duke na paraqitur si një gjendje të jashtëzakonshme në raste të ndryshme, duke na paraqitur edhe në forma të luftrave që ndodhin dhe realizohet plani dikuj. Bugün çıkan fotoğraflara baktığımızda Sisi'nin emir vererek namaz üzerinde katlettiği insanlarla Suriye'de Esed'in emir vererek camide katlettiği insanlar arasında bir fark olmadığını, ikisinin de halkına rağmen bir şekilde halka rağmen iş yapmaya çalıştığını görebilmek mümkün. Është shumë e qartë kur shohim se si Sisi jep urdhër që të mbyten njerëzit përderisa janë duke u falur. Dhe është po e njëjta fotografi që mund shifet ndoshta në Siri përderisa Esedi jep urdhër që të bombardohen njerëzit të cilët janë brenda në xhami, dhe kjo shifet se si krahas dëshirës së popullit paraqesin një dëshirë tjetër dhe bëjnë një presion tjetër. Biz aslında Mısır ve Suriye'de yaşananlar üzerinden yeni bir medeniyet krizinin olduğunu çok net biçimde görebiliyoruz. Bu medeniyet kriziyle birlikte aslında tanımların da askeri darbe tanımının bile ne şekilde değişebildiğini, katliamların ne şekilde meşrulaşabildiğini, fotoğrafların ne şekilde dezenformasyona tabi tutulduğunu görebiliyoruz. Ama susanların herhalde oluşturduğu bir dünyanın gelecekte yerinin olmadığını da çok net biçimde ortaya koymak gerekiyor. Ne nuk e shohim gjendjen në Egjipt si diçka të normale, sepse është krejtësisht diçka e jashtëzakonshme, sepse këtu ndodh një krizë e civilizimeve, ndodh diçka që dëshirojnë të ndryshohet, vetëm të shifet shumë normale një krushtet, një puç, të shifet si diçka normale një gjenocid, dhe gjitha kjo është tentativa që të arrihet në vendet e ngjarjeve. Şu ana kadar dindar insanlara, İslamcı tabir eden insanlara hep şu söylenirdi. Deri tani ndoshta ka qenë një qasje kësaj qeter ndaj muslimanëve, sepse kanë thënë që muslimanët nuk e dinë çka është votimi, janë larg demokracisë dhe për atë edhe janë të gjykuar që të sundohen nga diktatorë të ndryshëm. Mirë po, tani kur paraqitet diçka tjetër, se si ata mundohen të mbrojnë votën e tyre, se sa janë afër demokracisë, atëherë shifet qasja e evropianëve që është në të vërtetë në një humner në këtë qasje të tyre ndaj muslimanëve dhe qëndrimit të muslimanëve. Daha önce İslamcılık demokrasiyle sınanırken bugün demokrasi İslamcılıkla sınanmaya başladı ve demokrasinin kıyameti İslamcılık üzerinden kopmaya başladı. Bunu çok net görmek mümkün artık. Derisa u mundoheshin që të bëjnë dallimet mes demokracisë dhe islamit dhe tani dul ana e kundërt islamit dhe demokracisë, dhe pikërisht kiameti plasi nga sanduku, pra kiameti plasi nga vota e lirë e popullës. Bütün bunların yanında Sudan'da yaşayan bir insanın, İstanbul'da yaşayan bir insanın artık elinde bir kumanda olduğunu, bütün dünyanın onun ayakları altında olduğunu da görmek mümkün. İletişim çağında eski tekniklerin bir şekilde geçersiz olmasına rağmen hala eski bir teknik olan askeri darbeler üzerinden medet ummanın ne yazık ki gelecekte yeri olmamasına rağmen bu oyunun hala bir şekilde denenmiş olması da aslında bu medeniyet krizinin tipik bir parçası. Kjo ndoshta gjithçka ngjarje që ndodhin janë një pasqyrë e një krize të civilizimeve në cilit ndodhemi ne sot, sepse jetojmë në një kohë ku teknika dhe teknologjia ka arritur në pozicione shumë të larta, ku duhet të jetë i barabartë në këtë drejtim edhe një djalë i ri nga Sudani, që ka një mjet në dorë, edhe një tjetër nga Stambolli, që ka një mjet në dorë, nga e cila mund të vëzhgojë gjithçka që ndodh në rrugën toksor, dhe pikërisht në këto kohra, kur ato mjetet e vjetra ushtarake sundojnë mbi këtë të medjave, kjo tregon vetëm se në çfarë krize për momentin ndodhet shoqëria atje. Özellikle Arap Bağları'nın yaşandığı bölgelere baktığımızda toplumsal taban açısından İslamcılar dışında çok güçlü muhalefetlerin olmadığını görmek mümkün. Bu bakımdan da aslında bir şekilde Batı'nın içerisine çıktığı çıkmazlardan bir tanesi de bu İslamcıların bir şekilde iktidara gelmesi
ve sonrasında oluşturdukları programın onların bütün faaliyetlerini, bütün hesaplarının alt üst etmesine yol açıyor. Bu bakımdan da daha önce ötekileştirilenler şu an bir şekilde öcü gibi gösterilmeye çalışılıyor. Nga përëndimi përgjithësi kur shihej bota arabe dhe këto shtete që përjetojnë pranë vendeve arabe, shiheshin si vende që nuk kanë opozit, thjesht janë diktaturat dhe gjithçka është atje. Dhe në momentin që u dashi të vendos populli dhe dolën në Medan partitë të cilat kanë bazë fetare dhe islame, dhe kjo si duket përëndimit u prishi gjitha llogaritë, gjitha planet, aktivitetet e tyre, planet e tyre që kishin në këto vende, si duket u tollëvitën dhe pikërisht këtu ndodhi edhe ai problemi kryesor dhe hyrjen në një çorçokak Evropa dhe Perëndimërisë. Bu görüşü savunanlar sandık iradesi her şey değildir. Halk iradesi her şey değildir. %52 bile alsanız iktidara gelemezsiniz. Dolayısıyla diğerlerini korumakla yükümlüsünüz deyip aslında bir şekilde eski diktatörlüklerin devamı noktasında demokrasiyi şu ana kadar nasıl araç yaptılarsa aynısını yapmak istediler. Fakat gerek Mısır'da, gerek Tunus'ta, gerek Libya'da, gerekse de Türkiye'de, başka yerlerde insanlar bunun farkına vardı. Ve artık bir şekilde kendi özgürlüklerini, kendi demokrasilerini, kendi idarecilerini sandıktan çıkanla birlikte meşrulaştırmak istiyorlar, bununla birlikte yönetilmek istiyorlar. Ve bu noktada da bütün Batı'ya aynı şeyi söylüyorlar. Halk iradesi dediğiniz şeye sahip çıkın ve ona bir şekilde karşı çıkmayın. Përderisa disa thonë që dëshira e dhe vullneti i popullit nuk është diçka tek kutia e votimeve dhe u munduan të bindin që nuk është të marrësh 51% të vota, 52%, po demokracia do të thotë që të mbrosh të tjerët. Dhe pikërisht këta e treguan në këto fjalë, e tregojnë veten se demokracinë kanë shfrytzuar vetëm për si mjet për të arritur në pushtet. Mirë po, kur popullata u vendisua, qoftë popullata në Turqi, popullata në Tunis, në Egjipt dhe vende tjera, kur ndodhi ky vetëdijsim, atëherë vetëm gjërat filluan edhe të ndryshohen edhe qasjet e njerëzve edhe perëndimit në përgjithësi. Batı bunu gördüğü için çok hızlı bir tedbir alarak İslamcılar üzerinden parçalama yoluna gitti. Bangladeş'te, Mısır'da, Tunus'ta farklı gruplar üzerinden bir şekilde bir güç erimesine, bir güç erozyonuna yol açtı. Fakat geldiğimiz noktada halklar bunların farkına vardığı için Esad güçlerinin yanında dimdik ayakta durmaya başladılar. Ve aslında belki Adeviye Meydanı'nda, Nahta'da, Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nda, İskenderiye'de, İsmailiye'de ve birçok yerde gördüğümüz aslında bu oyunun bozulmasına yönelik bir hamle. Kur e pa që nuk mund pra të ndërhyjë në mënyrë të drejtë për drejtë perëndimin në këto vende për të vazhduar me lojrat e tyre me këto vende dhe me popujt e këtyre vendeve, bën një hap tjetër ku futën në përleshje apo në urrëtie mes vet popullatës, pra vet muslimanëve dhe grupacioneve të ndryshme me mendime të ndryshme në këto vende. Mirë po, planet e këtilla filluan të vërehen dhe këtë edhe ata e kuptuan, dhe perëndimi e kuptoi sepse njerëzit që të bohen në Adevije, që të bohen në vende ndryshme që i përmendit të Egjiptit, vetëm perëndimi e kuptoi që popullata po vetëdijsohet dhe nuk është ajo e vjetra sikur që e ka perceptuar deri diku perëndimi. Şimdi Mısır'a gelecek olursak, Mısır'da yapılan ne bir karşı devrimdir, ne bir halk ayaklanmasıdır. Mısır'da yapılan düpedüz askeri darbedir. Namlusunu halka çevirmiş bir ordunun seçimle iş başına gelmiş meşru bir cumhurbaşkanı ve onun iradesini bir nevi uzaklaştırmasıdır. Në Egjipt asgjë mund të bëhet fjalë që është tentuar që të vendohet rendi në shtet, të stabilizohet shteti, sepse nuk ka qenë diçka në rregull, tu shumë e qartë është puna, ata të cilët nuk arritën që nëpërmjet votave të vinë në pushtet, e shfrytëzojnë rrugën tjetër, pra bën një grup shtet ushtarak, erdzuan nga pushtetat që morën vullnetin e popullit dhe ulën po në ato karrige. Bu 85 yıllık İhvan Hareketi'nin yeni karşılaştığı bir durum değil. Bundan önce de seçimlerde Hasan el-Benna dahil olmak üzere milletvekilleri seçimleri tanımladı. Liderleri hapsedildi, bir şekilde asıldı. Aynı şekilde insanlar işkencelerden geçirildi. Fakat diğer tarihsel süreçten farklı olarak bu süreçte ilk defa Mısır tarihinde seçilmiş bir cumhurbaşkanı sonrasında meydanlar onun etrafında kilitlendiği için aslında Mısır'da darbeyi planlayanlar, ona destek verenlerin de bir şekilde içine çıktığı bir çıkmaz sokak görülmeye başlandı. Vëllezërit musliman nga 85 vite që veprojnë në Egjipt nuk është hera e parë që kanë probleme të këtilla
sepse shumë liderë të tyre, udhëheqës të tyre shpirtëror, shumë deputet të tyre të zgjedhur nga vetë populli u burgosën, u keqtrajtuan, u mbytun, madje edhe u vjerën. Mirë po, kjo është hera e parë kur një kryetar i zgjedhur nga ana e vëllezërve musliman ulet në pozicionin, vjen në pozicionin e kryetarit të shtetit dhe rrëzohet nga grushteti ushtarak, dhe hera e parë është që popullata vetëm janë në mejdane, janë në për vende të ndryshme të tubuar rreth udhëheqësve të tyre. Dhe kjo është ajo që ka frikën më të madhe për momentin ata cilët bën grushteti. Şimdi Mısır'da darbenin niye yapıldığıyla ilgili herhalde soruların cevabını verirsek ortaya çıkan tablonun da bundan sonraki yol haritasını öğrenmiş oluruz. Po se do të analizojmë arsye sepse erdhi deri tek ky grushtet, atëherë mund të shohim edhe se çka mund të ndodhë në të ardhmen. Mısır'da darbenin yapılmasının çok farklı gerekçeleri var ama en öne çıkan gerekçelerden bir tanesi özellikle Muhammed Mursi'nin Suriye ile olan diplomatik ilişkileri kesmesi ve Suriye halkının yanında yer almasıydı. Ka shumë arsye sepse erdhi deri te ky grusht shtet dhe largimi nga posti të Mursit. Një nga ato ishte edhe që prishim marrëdhëniet me shtetin e Sirisë dhe u vendua në anën e popullit sirian. Darbeyi yapanlar hemen Mısır'da olan bu kesilen ilişkileri yeniden Suriye ile ilgili ilişkileri yeniden başlattılar. Dhe ata që erdhën në pushtet me një pas rrëzimit të Mursit, me një filluan që të bëjnë bisedime që të vendojnë marrëdhënie diplomatike sërish me Sirinë. Suriye'den gelen mültecilere kapıları kapattılar. Mbyllën gjitha dyert refugjatëve që vinë nga Siria. Ve Suriye meselesinde alışmış olduğumuz tavırlarını tekrar sergilemeye başladılar. Dhe ato që jemi mësuar deri dje ti ndëgjojmë rreth ngjarjeve në Siri, filluan të paraqesin sërish në përkrahje të pushtetit. İkinci olarak en büyük sebeplerden bir tanesi özellikle dünya ticaretinin %12'sini içinde barındıran Süveyş kanalının yıllık gelirlerinin çok az olması ve Muhammed Mursi'nin bunu masaya yatırmasıydı. Madje edhe një nga problemet tjera është e ndëlidhur direkt me ekonominë e vendit, ku Muhammed Mursi arriti që të nxjerrë në tërheqje të shërë në tërheqje problemet ekonomike që kanë të bëjnë natyrisht të ndikuara nga vetë vendi egjiptas që kanë ndikim në tërë botën. Üçüncü seçeneklerin başında özellikle Mısır'dan ihraç edilen gazın Mısır halkından daha düşük fiyata ihraç edilen gazla ilgili olarak Mursi'nin mahkemeye yaptığı başvuruydu ve bu başvurunun 6 Temmuz tarihinde görülecek olmasıydı. Një nga arsyet tjera është gazi që del nga Egjipti dhe shitet në vende tjera, shitet në çim më të lirë që e shfrytëzojnë vetë vendasit. Dhe për këtë Muhammed Mursi bëri një padi dhe paraqiti në gjyq që u dash të diskutohet, natyrisht vetëm ndodhi për shtetet dhe nuk u realizua ajo. Dördüncü sebeplerden bir tanesi Sina'da özellikle aşiretler üzerinde çok yoğun biçimde bir sevgi selinin Mursi'ye karşı oluşması ve zaten darbeden sonra da bu aşiretlerin orduya 48 saatlik süre vermesiydi Mursi'yi bırakmaları yönünde. Dhe një nga arsyet është vetë përkrahja e grupacioneve të ndryshme që i jepnin Mursit dhe një nga ato është në vendin e quajtur Sina që ato pikërisht duke u bazuar në atë vend dhe dhanë një ultimatum afat prej 24 orëve, 48 orëve. Beşinci mesele ise Gazze hükümeti ve Gazze ile ilgili olarak sürdürülen çalışmalardı. Dhe arsyeja e pesë mund ta rrëdisim ne është rreth qëndrimit me Gazën. Özellikle darbe sonrası basın yayın üzerinden oluşturan algı tamamıyla Gazze'ye yönelikti. Madje edhe qasja e shumë medjave në këtë grushtet ishte pikërisht e ndërlidhur pra me çështjen e qëndrimit të pushtetit me egjiptas me Gazën, pra me Palestinën. Muhammed Mursi'ye resmi olarak yönetilen Gazze hükümetiyle işbirliği yapılması suçu da bu darbenin arkasındaki en büyük gerekçelerden bir tanesiydi. Madje edhe një nga arsyet kryesore që u paraqit dhe u prezantua haptazi për rrëzimin dhe largimin nga pushteti të Muhammed Mursit ishte për marrëdhënie të afërta që kishte me pjesën e Gazes. Batı Gazze hükümetini, Hamas hükümetini terörist olarak görürken aslında Sisi'de bu verdiği mesajla açılan bu soruşturmayla bu hükümetin terörist bir hükümet olduğunu Mısırlılara ve Batı'ya ilan ederek aslında burada ince bir mesaj vermiş oluyordu.
Madje edhe më një pas pushtetit kur Sisi edhe pushtetin që është në Gazë dhe Hamasin sërish e paraqiti si një lëvizje terroriste, vetëm ne tregoj mesazhin se për çka bëhet fjalë. Yani hem İsrail'e hem Batı'ya şunu söylüyordu, sizin tehlike gördüğünüz şey benim için de tehlike, sizin kabul etmediğiniz bir şeyi ben de kabul etmem diyordu. Sigur e përcjellë mesazhin edhe perëndimit që edhe Izraelit që atë që shihni si rrezik edhe për mua është rrezik, atë që nuk e pranoni ju nuk e pranoj edhe unë. Seçim darbeden hemen sonra Gazze tünellerinin kapatılması ve Gazze'nin tekrar eski açlığa ve ilaçsızlığa mahkum edilmesi bunun en büyük fotoğrafıdır. Dhe fotografia më e madhe e saj është që menjëherë pas pushtetit u mbyllën tunelet dhe ato që jetojnë në Gazë, besimtarët muslimanët atje vetëm janë një gjendje që nuk kanë ndoshta për të ngrënë dhe nuk kanë barma për të shëruar. Mısır'da aslında yapılan bu darbe yeni bir girişim değildi. Tam Tavi döneminde bir darbe girişimi söz konusuydu. Doktor Muhammed Mursi bunu fark ettiği için 500 subayla birlikte Marshal Tantavi emekli ayrılmıştı. Kjo nuk është plani i vetëm i pushtetit, një tentativë të tillë kishte pak më herët, për atë edhe Muhammed Mursi i shkarkoi nga detyra një numër të konsiderueshëm të ushtarakëve. 30 Haziran tarihinde ordu aslında 48 saatlik süre verirken Doktor Muhammed Biltacı ve Hicazi ile İvan Nüs yönetimiyle yaptığımız görüşmelerde aslında 30 Haziran 2'den sonra bütün görüşmelerin kesildiğini öğrenmiş olduk. Edhe pse ju dha afati 48 orësh vëllezërve musliman, në fakt kohë më parë pas takimeve që kishin direkt me vëllezërit musliman, kohë më parë vetëm gjitha bisedimet me pushtetin e Muhammed Mursi't vetëm ishin ndërprej, nuk ishte bisedime. O 48 saatlik süre aslında kendisini destekleyen bütün herkese hazır olun mesajıydı. Kurse kjo 48 orësh ishte vetëm një mesazh gjithë atyre që e pokrajnë, ty thoshte e bëni gati sepse jemi duke realizuar diçka. Mısır'daki darbenin 4 saç ayağı vardı. Bunlardan bir tanesi medyaydı. Dhe këtu kishte ndoshta 4 rrugë mbas cilave edhe u arrit ky kryshtet. E para ishte mediat, yargı, gjykata, polis, istihbarat, policia ve uluslararası güçlerdi. Dhe forca ndërkombëtare të jashtë. Mısır'da aslında bir darbe zemini oluşturulmuştu. Mediat vetëm e përgatitën bazën terrenin. Uzun süre elektrik kesintileri ve gaz kuyrukları, benzin kuyrukları. Periudha të gjata kohore nuk ishte vetëm rrymë, filluan njerëzit me të presin në kolona të mëdha për të marrë gazin. Ve bunun üzerinde yapılan basın propagandası. Dhe në këtë formë duke shfryzuar mediat për të bërë një antipropagandë. İhvan'a ve Mursi'ye karşı ciddi anlamda halkın hoşnutsuz olmasını sağlamıştı. Dhe arriti media që të krijojë një farë rezervë tek popullata kundrejt Mursit. Bu algı bilerek oluşturulmuştu. Dhe kjo u bë me dije të plot. Zaten darbeden hemen sonra benzin kuyruklarının ve elektrik kesintilerinin birden kesilmesi bunun en büyük işaretiydi. Dhe me njerë pas ardhjes të pushtet të qerëve, pra ata që bën mbushtetin, mos pasja problemeve me rrymën elektrike me gazin është një argument i fortë këtë drejtim. Sokaktaki vatandaşa sorduğunuzda bir günde nasıl oldu bunlar? Şunu söylüyordu size. Bütün benzini Hamas hükümetine vermişler. Bu yüzden oluyor diye. Dhe kur e pyet popullin se si mund ndodhet që brenda një dite të ndryshojë kjo situatë në Egjipt, populli ishte mbush media që dhe thonin haptazi sepse dele gjithë gazin, rrymën elektrike dhe naftën e kanë ndërkuar, ja kanë dhënë Hamasit në gaz. Peki siz buna inanıyor musunuz dediğimizde de ne yapalım gazeteler böyle yazıyorlar demişlerdi. Dhe kur i pyesim se ju a e besoni tërë këtë, menjëherë ta kthejnë përgjigjen, po çfarë besojmë ne, kështu shkruajnë gazetat. Bugün Mısır'daki darbe basın yayın üzerinden örtülmeye çalışılan bir darbedir. Dhe mbushteti sot në Egjipt është një mbushtetje që mundohet të mbrohet dhe të mbështjellet nga vetë ana e mediave. 400'den fazla insan hayatını kaybetti. Mbi 400 njerëz humbën jetën. Buna rağmen gerek Adevi olsun, gerek Nahta olsun ve gerek ülkenin 34 vilayetinde insanlar meydanları terk etmedi. Por krahas kësaj presionit të madh që ndodh ndaj popullatës, medanet e ndryshme, qendrat e ndryshme nuk ndalen nga vizituesit në numër shumë të madh në përkrahje të pushtetit. 90 milyonluk ülkede 30 milyondan fazla insan sokağa çıktı. Përgjithësi nga gjithsej 90 milion popullat, rreth 40 milion në rrugë. İlk gün Tahrir Meydanı üzerindeki helikopterlerle fotoğraf alanlar
Ditën e parë ata që bën fotografi nga helikopteri lart. Daha sonra bu meydanları görmediler. Por më vonë grumbin e njerëzve palës tjetër u bën që nuk i shohin. Mısır'da 200 insan öldürülürken Mısır medyasının hiçbir yerinde bir kalem yazı bulma şansınız yoktu. Përderisa në Egjipt për një herë u vranë dhe vdiqën 200 persona, në asnjë gazetë të Egjiptit nuk vëren asnjë vijë rreth kësaj çështje. Bütün bunlar olurken ihvanın ve darbe karşıtlarının yol haritası belliydi. Dhe ishte shumë e qartë nga gjithë kjo që ndodh se ka do të orientohen vëllezërit musliman. Onlar seçilmiş Cumhurbaşkanlığının görevine iadesini. Ata kërkonin që të kthehet sërish prapë të kthehet posti i pushteti Muhammed Mursit. Seçilmiş kurumların işletilmesini. Të fillojnë të funksionojnë institucionet që janë zgjedhur nga ana e popullit. Ve daha sonra bir erken seçim kararının alınabileceğini ifade ediyorlardı. Madje thonin që edhe mund të sjellet një vendim që të bëhen zgjedhje të parakohshme. Buna karşın darbe yönetiminin öldürmekten başka herhangi bir yol haritası yoktu ve şu anda gözükmüyor. Por pala tjetër pra ata që bën mbështetjen e panë që përveç se të fillojnë të mbysin njerëz rrugë tjetër nuk kishin që të ndalin këtë proces. Çünkü gerek biz Mısır dışında yaşayan Müslümanlar, gerek Batı, gerek ordu aslında meydanların bu kadar direnç sergileyebileceğini tahmin etmedi. Sepse as ata, as ne që jetojmë jashtë atij vendi, po edhe forcat që janë brenda në Egjipt për momentin nuk besojnë që ka shumë përkrahje do të kenë nga vetë ana e popullit. Biz Adeviye Meydanı'nda kaldığımız 7 gün boyunca hep İhvan liderlerine onu sorduk. Bu meydanları tutabilecek misiniz diye. Brenda 20 ditëve që personalisht kemi qëndruar në Adeviye, pyetim ata të cilët udhëheqin pra nga vëllezërit musliman, a do mund të mbani popullin rregullisht në këtë vend? Biraz önce Sinevizyon'da izlediğiniz askeri darbe karşıtı koalisyonun bir üyesi annemize şunları söylemişti. Njëri nga ata që i pam pak më herët në fillim në prezantimin tuaj, të njëjtat fjalë na i pa thënë edhe neve. Biz 60-65 yıldır öldürülüyoruz. Ne 60-65 vite po mbytemi, işkence ediliyoruz. Ne po maltretohemi, baskı altındayız. Jemi në një presion të madh. Son bir yıldır bir özgürlük tattık. Ne vetëm një vit e përjetuam liri. Ölsek de bırakmayız. Dhe edhe po të sërdesim më nuk tërhiqemi nga kjo. Aslında bu bütün darbe karşıtlarının ortak bir söylemi. Sepse mund themi lirisht që kjo është një fjalë e gjithë atyre që janë kundër pushtetit. Şimdi herkesin merak ettiği bu darbe niye yapıldı sorusu. Dhe natyrisht që ndoshta pyetja më së tepër që parashtrohet është pse u bë ky pushtet. Biraz önce nedenlerini saydım. Bunun bir şekilde oluşturmuş bir darbe olduğunu, Mursi'nin bir şekilde ülkenin gerçekten özgürleşmesi noktasına attığı adımları söyledim. Unë pak më herët ndoshta e përmenda edhe disa nga arsyet edhe atë që Mursi u mundua që të bëjë demokratizimin e vendit dhe të paraqesë liritë e popullit. Ama esas neden olarak bir rol modelinin oluşmaması olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl bir neden? Rol modelliği yani örneklik. Por thot ajo mbi gjitha që mund të paraqesim këtu nga arsyet është sepse ai mundua të bëhet një shembull për ato troje departamente. Çünkü Mısır'da darbenin önü bir şekilde devrimin önü kesilmezse bunun Arap Körfez ülkelerine de yayılabileceği. Sepse po t'se nuk do të bëhesh të një gjë e tillë, ndoshta e njëjta kërkesë për liri dhe për demokratizim të atyre trojve do të fillon të kërkojë edhe të përhapë edhe në vende tjera, por aynı şekilde bir yönetim örnekliliği teşkil edebileceği. Pastaj do të kërkojë edhe një pushtet i ngjashëm atë cili bën demokratizim dhe liri me drejtat të njerëzve në atë vend. Bunun da Batı'nın konseptine uygun olmadığı. Dhe kjo ishte në kundërshtim me konceptin e perëndimit në qasjen e tyre ndaj këtyre vendeve. Karar alındı. Dhe u vendos. Zaten bu karar doğrultusunda Mısır'dan sonra hemen Tunus'tan sonra Libya'da ve onunla paralel olarak Türkiye'de birçok eylemler ve karışıklıklar yapılmaya başlandı. Dhe kjo vëret për gjithë ata që shohin se më njëherë pas këtyre ngjarjeve që ndodhen në Egjipt, më njëherë filluan disa lëvizje edhe në Tunis, në Libya, në Turqi e kështu me radhë. Mısır'da yayınlanan bir gazetenin manşeti aslında her şeyi özetliyordu. Hedef Mursi, Gamnushi ve Erdoğan demişti. Në një gazetë patëm lexuar në faqen e parë shkruante me shkronja të mëdha, qëllimi është tek Mursi, Ganushi dhe Erdoğani. Dolayısıyla aslında bu Batı'nın bu konsept üzerinden yeni bir konsept değiştirdiğini görmek mümkün. Këtu tregon edhe një koncept që ka bërë perëndimi kundrejt këtyre shteteve.
Çünkü ciddi anlamda bir kriz içerisine girmeye başladı demokrasi açısından. Sepse në aspektin demokratik vetëm perëndimi filloi të futet në një krizë. Onlar zannetti ki İslamcılar her yerde seçime girerler ve en azından küçük ve orta büyüklükte bir parti olup çıkarlar. Sepse u friguan se ndoshta në gjitha vendet vetëm muslimanët do të fillojnë të paraqiten me partitë e tyre dhe do të fillojnë të tërheqin popullatën dhe të kenë përkrahjen. Ama İslamcılar her yerde birinci parti çıkınca ne yazık ki bir konsept değişikliğine gitmek zorunda hissettiler kendilerini. Por kur u pa që në gjitha ato vende ku paraqiten partitë të tilla filluan të marrin më shumë vota, të marrin vendin e parë, të marrin pushtetin, vetëm koncepti filloi të ndryshojë. Daha önce Cezayir'de ve Gazze'de gördükleri manzaranın bu coğrafyada yaşanmaması noktasında her türlü yönteme başvurmaya başladılar. Dhe natyrisht që i morën gjitha masat që mos ndodhej që ndodhi në Algjeri dhe në Gazze. Aslında bugün olan şey bu toplumlarda bir şekilde karşıdakilerin özgürlüğünün daralması falan değildir. Por për momentin ajo që ndodh në këto vende nuk është që mundohet të vendohet në rend demokratik. Ötekileştirilmiş, özgürlüğünü kullanamayan insanların örgütlü olarak özgürlüklerini kullanmasıdır. Por kjo është një tentativë që njerëzit të tjetërsohen në vendin që jetojnë dhe mos të kërkojnë identitetin e tyre. Fakat bu özgürlüğünü kullananların verdiği fotoğraf ne yazık ki Batı'nın İslamofobia algısını kendileri açısından aşmış bir fotoğraf değildir. Dhe kjo është vetëm një nga ato fotografi që paraqesin islamofobët në perëndim që kanë kundrejt Islamit. Bu yüzden eski rejim kalıntılarıyla koalisyon yapacak hükümetlerin oluşmasını istediler. Dhe natyrisht që kërkuan që të formohen, të krijohen pushtete nga ato pakicat që ngelen nga pushtetet e vjetra diktatoriale. Bir askeri darbe olduğunda o ülkenin demografik, coğrafik, bölgesel ve küresel güçlerle olan münasebetine bakılır. Dhe natyrisht për një pushtet se si mund të funksionojë shikohet edhe aspekti historik, gjeografik, demografik e kështu me radhë. Mısır'daki darbeye baktığınızda da bu darbenin ekonomik gerekçelerle yapılmadığı, güvenlik gerekçeleriyle yapılmadığı, tamamıyla ihvana karşı yapılmış bir darbe olduğunu görmeniz mümkün. Dhe ky pushtet po të analizohet nga ajo që ndodhi në Egjipt, shihet që nuk është bërë as për arsye të sigurisë, as për arsye ekonomike, por bu direkt kundrejt Muhammed Mursit dhe vëllezërve musliman. Bu nedenle gerek Adege'de gerek başka meydanlarda direnen insanların sadece Mursi için direndiğini söylersek, sadece ihvan için direndiğini söylersek yanlış oluruz. Po të se themi që gjithë ata që tubohen tani në meydanet e ndryshme të Egjiptit, qoftë edhe në Adevit, ajo kryesorja që ngrihen për të mbrojtur vetëm Mursin, kjo është një gabim. Bu insanlar kendi özgürlükleri için, sepse këta janë ngritur në këmbë për të mbrojtur liritë e tyre, gelecekleri için, për ardhmërinë e tyre, öldürülmemek ve işkence görmemek için, që mos të vriten dhe mos të përjetojnë maltretime, ve o örnekliliği kaybetmemek için direniyorlar. Dhe mos të humbin atë drejtën e të bëmurit një shembull për të tjerët. Junta yönetiminin baştan beri yapmak istediği iki şeye karşı direniyorlar. Dhe përgjithësi mund të themi që pajtohen në dy çështje, të cilat i kundërshtojnë. Askeri darbe yönetimi ilk başta ihvanı itibarsızlaştırmak istedi ve basın yayın üzerinden bunu çok net biçimde ortaya koydu. Sepse ushtria në Armenia në pushtet u mundua që të nënçmojë temazë vëllezërit musliman. Adeve meydanındaki gösterileri sanki Mursi'ye karşı yapılmış gösteriler gibi Batı'ya servis etti. Dhe dashën në fillim që të paraqesin gjithë ato grupe njerëz që mblidhen se janë kundër Muhammed Mursit. Fakat bu itibarsızlaşma halkta çok rağbet görmedi. Por tentativa për të nënçmuar vëllezërit musliman nuk pi ujë. Bunun üzerine ikinci konsepti devreye soktu, o da ihvanın terörize edilmesiydi. Dhe natyrisht atëherë u futën në tentativën e dytë. Şiddetten uzak bir şekilde pasif direniş sergileyen bu darbe karşıtlarının bir şekilde şiddete yönetilmesiydi. Dëshira e tyre ishte që pushtet, në fakt pjesën e vëllezërve musliman që paraqitnin kërkesat e tyre në mënyrë paqësore, ndërsa të paraqesin para perëndimit se këta janë ata të cilët kanë dëshirë të bëjnë probleme, janë të egër me një fjalë, nuk janë njerëz paqësorë, po janë luftarak. Bunun için Suriye'deki şebihaların kardeşi olan baltacıları ve ordu mensuplarını devreye soktular. Dhe angazhuan njerëz të cilët janë nga Siria për të paraqitur një pamje kësisht tjetër të vëllezërve musliman. Cumhurbaşkanlığı muhafız alayı başta olmak üzere birçok yerde katliamlar yaptılar. Dhe në shumë vende filluan që të bëjnë edhe gjenocid, genocid ndaj njerëzve.
Buna rağmen o meydandakilerin hepsi acılarını yüreklerine gömdüler ve şiddetten uzak bir şekilde hala direnmeye devam ediyorlar. Por këto nuk kanë këto kurtha dhe ende vazhdojnë në mënyrë paçësore të qëndrojnë në kamp. Bu da darbe yönetiminin içine çıktığı çıkmazı daha bir çıkmaz hale getiriyor. Dhe kjo I futi edhe në qërsokat tjetër të pushtetit aktual sepse nuk u realizua dhe plani I dytë I tyre. Sadece ekonomik açıdan Mısır'ın 17 milyar dolarlık bir kaybı söz konusu. Vetëm në aspekt ekonomik, po që se analizojmë 17 milyar dolar ka humbje pushteti Egjiptas. Bu bakımdan İhvan'ın yol haritası başta da söylediğim gibi belli olduğu için İhvan direnmeye devam edecek. Për atë sepse veç më dihet rrugat cilën dëshirojnë ta ndjekin vëllezërit musliman edhe ardhmja e këtyre shitet vetë në qasjet e qëndrimet e tyre që I kanë nëpër mejdane. İhvan Avrupa Birliği, Amerika ve Almanya başta olmak üzere kendisine gelen bütün görüşme taleplerini darbe zemini üzerinde asla konuşmayız diyerek reddediyor. Vëllezërit musliman gjitha ata cilët vinë delegacionet e ndryshme që vinë nga Perëndimi, nga Evropa, nga Gjermania, përderisa janë përkrahës të grushtetit I refuzojnë gjitha takimet me to. Konuşmak için darbe zemini şartlarının ortadan kalkmasını istiyor. Po që se dëshirojnë që të takohen atëherë duhet të ndryshojnë kresi qasjen e tyre ndaj grushtetit. Bu bakımdan askeri juntanın karşısında şiddet kullanmak veya terk etmekten başka bir yol yok. Dhe në këtë drejtim nuk ka rrugë tjetër përveç se të largohen nga dhuna dhe urrëtia. Çünkü İhvan mensuplarının üst yönetiminin biz oradayken yaptığımız temaslarda söylediği bir şey vardı ve bence ilk günlerde de söylenen bu şey çok önemliydi. Biz buraya kefenimizi giyerek geldik demişlerdi. Dhe është interesant që nga takimet e para që pas kushtetit atje që patëm me njerëzit dhe deri në ditën e fundit njëjtën fjalë dëgjojmë. Ne kur dolëm në këto mejdane, dolëm duke veshur qefinin dhe në këtë formë do qëndrojmë këtu. Dolayısıyla bugün o kefenlerini çıkarmış değiller ve hala o kararlılığı sergiliyorlar. Ende nuk I kanë nxjerrur ato qefene dhe ende këtë qëndrim e vazhdojnë. Kendilerinin insani yardım anlamında çok fazla bir şeye ihtiyaçları yok. İhtiyaçları bu uğradıkları haksızlığın bir şekilde duyulmasını sağlamak. Nuk kanë nevojë ndoshta kjo popullat që të kenë përkrahje në ushqim, në veshmbathje, pra në aspekt të ekzistencës, këto kanë nevojë vetëm për krahje që ta kthejnë të drejtën e tyre. Bunun için çok yoğun bir çaba harcıyorlar. Edhe në këtë drejtim mjaft janë duke u lodhur. İnşallah da bu sabırlarının karşılığını alacaklardır. Dhe inshallah nga durimi që kanë edhe do të shpërblehen. Romalıların Mısır için söylediği bir söz vardır. Şöyle derler. Mısırlılar davul ile toplanır, sopa ile dağılırlar diye. Romanët kanë një fjalë të urtë për egjiptasit, thonë që ata tubohen me daull dhe largohen me shkop. Ama bugün bu meydandaki insanlar ne davulla toplandı ne de sopayla dağılmaya niyetleri yok. Por si shifet sot ata as që tubohen me daull, por edhe me shkop nuk mund të largohen. Falenderoj prezantuesin për prezantimin e tij dhe natyrisht ne munduam të përcjellim kështu mesazhin të përgjithshëm. Urdo vëlla Salim ose edhe unë realisht të shfaqërasim se ne në tuaj të përshëndes referuosin e ditë që të Nevzat Qishek, kështari kryemëtorësi që përmend në fillim për qasjen e tij, zëmen se të përshkruash diçka dhe të përjetosh diçka është total ndryshe, me siguri se përjetimet e tij janë shumë më të mëdha, mirë po deri ku besoj se u mundua të e përshkruaj atë që e ka parë realitetin në Egjipt. Ne falenderoj për prezencën e tij dhe për fjalët e tij, falenderoj vëllain Qenanin për përcjelljen për kthimin.